Ndërkohë që Saranda është mbi populluar nga turistët, paniku ka pushtuar qendrën e këtij qyteti pasi rrjeti i energjisë elektrike është kaputur në mes të zonës së mbi populluar. Amortizimi i rrjetit, mos mirëmbajtja dhe mungesa e investimeve ka bërë që një pjesë e madhe e qytetit të Sarandës të vuajë për orë të tëra mungesën e energjisë, si gjatë mbrëmjes ashtu edhe gjatë pikut të nxehtit, duke u prishur pushimet jo pak turistëve që kishin zgjedhur Sarandën si destinacion. OSHE raporton që mes ditën e së hënës shkak për ndërprerjen e energjisë është bërë një zjarr pranë nën stacionit të Sarandës, por pak minuta më pas po nga OSHE u shpërndaj një foto ku dukej në stacionin dëmtuar. Faji në këtë rast ju la qytetarëve mbi ngarkesës e pajisjeve të vjetra që përdorin, duke i penalizuar kështu në mes të temperaturave të larta pa energji. Dhe situata e ndërprerjes energjisë vijoi edhe gjatë të martës, me orare në zona të ndryshme të qytetit e ndërhyrja për rikuperim duket e vështirë. Qytetarët shprehen të indignuar me ndërprerjen, aq më shumë në kulmin e sezonit. Që nga furnizimi i bizneseve, hotelerit, gjithë klientët që kanë, llojet e bukës, disa nga ato që bëjnë në momentin e parë janë, nuk e dinim se si do vende puna energjisë. Vajtën të, jo, mund të jenë rreth 150 bukë konje. Sidomos tani në këtë pikë sezoni është gjunafë e kërë. Na janë prishur akulloret, na janë prishur gjërat e festa, bulmete, djathë. Na mori lumi, po. Kishim probleme me gjërat e ngrirjes, me frigoriferat. Ndërkohë që OSHE dhe OSSH justifikohen me defekte, duket se situata të tilla janë të paralajmëruara e mund të parandaloshin, nëse mirëmbajtja dhe investimet për të përballuar mbi ngarkesën do të bëheshin në kohë. Sezoni turistik është i përvitshëm dhe ngarkesa në këtë periudhë është e pritshme, por duket se gatishmëria e këtyre institucioneve nuk ka qenë në të njëjtin nivel. Ndërkohë që Saranda lihet në rrjet e nën stacion elektrik të amortizuar, milionat e harxuara nga OSSH dhe OSHE nuk janë kursyer në asnjë moment. Vetëm pak ditë më parë mediat kanë raportuar se si OSSH ka hapur tender 10 milion euro për investime në dy nën stacione elektrike, por duket se qytetet e ngarkuara për shkak të sezonit ishin jashtë vëmendjes. E për këto investime nuk munguan as dyshimet, ku drejtori OSSH-s, Adriatik Kupi, i kreu pak pas zgjedhjeve të 14 majit, kur ndaj të cilit kishte pasur akuza për blerje votash, e këto tendera ishin në kuadër të rikuperimit të shpenzimeve në fushatën e Tiranës në favor të Erion Veliajt. Dëmi në nën stacionin e Sarandës për llogaritet në 500.000 euro, e kjo për shkak të mungesës së mirëmbajtjes. Por ky nuk është i vetmi rast, pasi në një periudhë të shkurtër, dëme në shifra kolosale kanë pasur edhe nën stacionet e Korçës, Spitalës, Zogut të Zi, Selitës, Salmones, Vojnik, Gropaj, Shkodër, Vlorë e të tjerë.